Mesazhi për Kosovën nuk mungoi nga sekretari amerikan I shtetit I cili vizitoi për 4 orë Tiranën. Adresimi nuk erdhi nga godina e qeverisë, ku ai pati daljen e tij zyrtare me kryeministrin Edi Rama, por nga sheshi Skënderbej. Ai u përshëndet me qytetarë të shumtë që kishin dalë në shesh. Mes tyre ndodhej edhe një qytetar nga Kosova, I cili kërkoi një mesazh nga Zoti Kerry për vendin e tij. Faleminderit Kosova. My message is keep moving forward. Mesazhi im është vazhdoni të ecni përpara. Thank you. Faleminderit. Falënderimet për mikpritje nuk munguan për Shqipërinë. Very much for the friendship of Albania. Faleminderit shumë të gjithëve për miqësinë e Shqipërisë. It's wonderful to be able to come and visit with you. Është e mrekullueshme që pata mundësinë t'ju vizitoj. And we appreciate Albania's help in so many things. Ne vlerësojmë shumë ndihmën e Shqipërisë në kaq shumë gjëra. And we admire what you're working to achieve. Dhe gjithashtu admirojmë gjithçka që po punoni për të arritur. So thank you very very much for a very warm welcome. Shumë për mikpritjen e ngrohtë. Thank you, Kosovo. Përshëndetja me qytetarët mbylli vizitën e sekretarit amerikan të shtetit John Kerry në vendin tonë.